Përshëndetje të gjithëve. Kjo është finalja e tretë e këtij procesi transformimi të infrastrukturës së futbollit, por edhe të teksturës urbane të tre qyteteve të rëndësishme, Korçës, Durrësit dhe sot Vlorës, të cilat me këto ndërhyrje ne synojmë që të fitojnë jo vetëm stadiume të reja, por edhe qendra të reja të jetës sociale dhe të jetës ekonomike, të cilat do të rrisin fuqin e këtyre qyteteve në të gjitha aspektet dhe do t'i ofrojnë jo vetëm banorëve, por edhe vizitorëve dhe turistëve më shumë përmes këtyre projekteve. Dy projektet e para fituese dhe dy finalet e para kanë pasur një interesim shumë të madh, qoftë në media, qoftë në rrjetet sociale dhe ne kemi marrë shumë reagime, ndërkohë që patjetër kanë ngjallur edhe më shumë oreksin e qyteteve tjera të cilat duan t'i bashkohen këtij treni. Dhe unë duhet ta them që këto tre stadiume nuk janë fundi i një përpjekje të nisur së bashku me Federatën Shqiptare të Futbollit, por janë vetëm vazhdimi. Dhe mbas këtyre tre projekteve ne do të ulemi përsëri me presidentin, me federatën dhe do të studiojmë se cilët do të jenë vagonet e tjerë që do t'i bashkohen këtij treni. Këtij treni që lokomotivën e ka natyrisht tek stadiumi Air Albania në Tiranë, por që ka stadiumet e reja të Shkodrës, të Elbasanit, të Kuksit dhe së shpejti do të hapim edhe kantierin e stadiumit të dytë të Tiranës, Selman Sërmasit, përsëri me një partneritet publik-privat dhe fal një prej studieve më të mëdha në Europë, studios OMA nga Holanda. Vlora prej kohësh e kërkon një stadium siç i ka hije, por sot është koha për të ndërtuar, sepse ju dini shumë mirë që Vlora kaloi një periudhë shumë të zymt braktisje dhe izolimi, dhe vetëm në vitet e fundit ajo është ngjitur në një tjetër nivel dhe shkthyer në një qytet gjithmonë më të vizituar, i cili edhe pse ishte më në buzë detit, vizitoi shumë pak dhe përgjithsisht shërbente vetëm si rrugë kalim për të shkuar më tutje në jug, pasi realisht në Vlorë nuk kishte gjë tjetër përveç kantiereve të ndërtimit të pallateve, të cilat u kthyen pak a pak dhe në një stok të frikshëm që nuk shitej. Sot është komplet e kundërta. Sot në Vlorë është rritur në mënyrë të vazhdueshme vlera e pronës, sot në Vlorë është rritur në mënyrë të vazhdueshme çmimi i pronës dhe i apartamenteve dhe i hapësirave për të bërë biznes. Dhe sot janë krijuar kushtet që duke bashkuar interesin publik me interesin privat, në bazë të modelit që kemi ndërtuar me shumë sukses së bashku me Federatën Shqiptare të Futbollit në Tiranë, të ndërtojmë këto stadiume të reja. Nuk dua të zgjatem më shumë, dua të shtoj vetëm që për ne sporti tani më është jo vetëm një prioritet i shkruar, por është një prioritet i shpallur përmes veprimit, qoftë në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit, qoftë në bashkëpunim me Komitetin Olimpik Shqiptar. Ne do të vazhdojmë të shtymë përpara nga njëra anë për ta forcuar çdo vit më shumë lëvizjen e re sportive në shkolla, e cila
ka nisur dhe po merë gjithmonë më shumë mbështetje nga komunitetet, nga prindrit, nga fëmijët, me angazhimin e mbi 600 skuadrave të krijuara në shkolla për basketbol, volleyball, djem dhe vajza, qoftë në përmjet rritjes kapaciteteve të infrastrukturës sportive me Federatën e Futbollit për ndërtimin e sa më shumë fushave. Sot me këto stadiume, presidenti e ka theksuar në dy prezantimet e tjera, dhe nuk e dëgjova ta përsërisë sot dhe për përsërisun, ne faktikisht krijojmë infrastrukturën futbolistike të standardeve të FIFA-s dhe të UEFA-s më të plotën në rajon. Edhepse kemi ende shumë për të bërë. Krijojmë një infrastrukturë e cila do të na shërbej dhe do të bëjmë çmos që këto stadiume t'i përfundojmë në kohën e duhur për organizimin e kampionatit evropian të futbollit për moshat U18, pra të rinjt, për kombëtarët e të rinjve, dhe nga ana tjetër me krijimin e akademisë dhe shkollës futbollit Manchester City në Durrës, ne hapim një tjetër cikël për të ngjitur në nivel të ri edukimin dhe unë jam duke folur me një tjetër klub të madh futbolli që të mund ta fusim në bashkëpunim me akademinë e re që po bën Sokol Kushta, që të kemi edhe në Vlorë një akademi futbolli me standardet më të larta ndërkombëtare dhe me mbështetjen e një tjetër klubit madh futbolli në Europë. Kryetarët e rinj bashkive, kryetarët e rinj bashkive mbas 14 majit do të kenë një presion shumë të madh nga unë për të krijuar sa më shpejt kushtet që Federata Shqiptare e Futbollit të mund të fillojë me investimet e tjera për fushat për fëmijët, ndërkohë që në Vlorë duam patjetër të krijojmë edhe një kampus sportiv i cili të shërbejë flamurtarit, por të mund të akomodojë edhe skuadra të huaja për fazat përgatitore të verës edhe të dimrit. Kjo është pak a shumë panorama e ambicieve dhe pritshmërive. Dua të falenderoj të gjitha studiot që shprehen interes edhe për këtë konkurs. Ishin shumë, kemi seleksionuar 3 studio me prestigj të padiskutueshëm ndërkombëtar, të cilat janë këtu për të prezantuar projektet e tyre si finalist. Do të kisha dashur që t'i bënim të treja projektet, t'i zgjidhim të treja studiot, por do të zgjidhim vetëm një prej tyre, dhe për këtë na ndihmon një uri tjetër e nivelit më të lartë, me përfaqësues nga bota e arkitekturës dhe urbanistikës bashkohore, prestigjit cilve nuk vjen në diskutim. Unë dua t'i falenderoj edhe antarët e jurisë që kanë ardhur nga vendet ndryshme për të na ndihmuar në këtë zgjedhje shumë të vështirë. Shumë faleminderit dhe vëshirësi të tilla, paqim gjithmonë më shumë në rrugën tonë për të vazhduar ta transformojmë Shqipërinë dhe në aspektin e infrastrukturës sportive, jetës sportive dhe si destinacion edhe për sportin. Faleminderit.